Një 35 vjeçare u përplas për vdekje bathore nga një makinë që drejtohej nga një 22 vjeçar. Edhe pak ditë më parë, si për koincidencë, një i ri 22 vjeçar aksidentoi tek via e bardha një 36 vjeçare, e cila më pas do të ndërronte jetë në spital. Eksperti sigurisë rrugore Artur Sulçe thekson se grup mosha 18 deri në 24 vjeç janë edhe shkaktarët kryesor të aksidenteve fatale në rrugët e vendit, shqetësim që konfirmohet edhe nga të dhënat e Instat. Mosha 18 deri në 24 është mosha e cila bën përfshihet më shumë në aksidente sepse nuk kuptojnë rreziku në kohën e duhur, nuk kuptojnë çfarë është rreziku që ata i përfshijnë dhe kanë një neglizhencë të pruar në rregullat e sigurisë rrugore. Sulçe thotë se kjo është një situatë alarmante që kërkon më shumë punë për edukimin e shoferëve të rinj. Neglizhimi i rregullave të qarkullimit nga të gjithë përdoruesit e rrugës kujton se mund të kushtojë jetë. Duhet edukuar ky brez të gjithë institucionet përkatëse, të cilat lidhen me fushën e aksidentit rrugor, duan të punojnë për dit nga pak dhe duke i dhënë mentalitetin e dur gjithë qytetarëve të vetë. Të pak të 192 persona humbën jetën në aksidente rrugore për gjatë vitit 2023, si pas të dhënave zyrtare të Instat, 75% të ngjarjeve në rrugë ka ndodhur për shkak të sjelljes së gabuar nga drejtuesi i mjetit.